Ndër ruar pjesë marës, kam kënaqësi të veçantë të jem sot bashkë me ju në këtë ceremoni për të vlerësuar dy artistë të mëdhenj të muzikës sonë popullore dhe letë, Ylli Baka dhe Petrit Lulo. Artistë të mëdhenj, shumë të dashur të vlerësuar nga publiku shqiptar kudo. Ylli Baka vjen në këngën shqiptare si një këngëtar me identitet të spikatur, duke kryuar një profil të veçantë dhe të papërsritshëm. Midis shumë këngëtarëve, Ylli Baka është dallueshëm nga të tjerët, jo vetëm me zërin karakteristik, por edhe me stilin e veçantë të këngëve të tij, që ka sjellë një risi pozitive në këngën shqiptare. Në këngët e Ylli Bakës ndihet në mënyrë drejt për drejt tingëllimi i polifonisë slave, që ka thjeshtëzon për qëllimin e saj tek dëgjuesit, jo vetëm të trevat të jugut, por në mbar publikun shqiptar. Këngët e tij nuk janë thjesht këngë polifonike tradicionale të trevave slave, të tepelenos, të skraparit, të lumit vlorës, apo këngët e bregut të himars e të pilurit, për janë krime të reja me individualitete bazuar në motivet popullore. Tematikat e këngëve të Ylli Bakës është e gjerë dhe larmishme dhe prek shumë aspektet jetës përditshme nga tema shoqërore, ato lirike sociale, e deri tek temat patriotike që Ylli këndon me tërë pasionin e shpirtit të tij. Karriera artistike e Ylli Bakës filloi rreth 16 vite më parë, kur u prezantua para publikut në një koncert në qytetin e Tepelenos. I lindur dhe i rritur në Tepelen, por edhe me një lidhje të veçantë me skraparin, nga vjenona e tij, Ylli Baka ka luajtur rolin e një urelidhse midis këngës polifonike të jugut të asaj toske të skraparit. Ylli është një interpretues i talentuar dhe i veçantë, që bashkon korifeun e këngës slave të Bënçës, mjeshtrin e madh Gurike Upi, me këngën e skraparit të kënduar nga legjenda e Isop polifonisë toske dhe Mirzuku. Në rrugëtimin e tij, këngëtari Ylli Baka ka kontuar me qindra këngë dhe ka prodhuar disa 10 videoklipe që mbajnë individualitetin dhe firmën e tij. Me miliona klikime në rrjetet sociale, Ylli Baka është një nga këngëtarët më të preferuar për shqiptarët në Shqipëri kudo në botë. Koncertet e Yllit brenda dhe jashtë vendit janë një moment gëzimi dhe feste për publikun ardhashës, i cili jep pakursim dorë për kitjet. Vit pas viti, Ylli Baka ka konsoliduar personalitetin dhe individualitetin e tij artistik dhe me zërin e tij veçantë është kthyer në një ndër figurat më të dashura për publikun dhe popullin shqiptar. Për kontributin e dhënë në prezantimin e këngës popullore të jugut, si brenda dhe jashtë vendit, si dhe për mbrojtjen dhe promovimin e trashëgimisë kulturore shqiptare, vlerësoi zotin Ylli Baka me titullin e lartë mjeshtër i madh. I jep zotit Ylli Baka titullin mjeshtër i madh, me mirënjohje për përpjekjet e suksesshme dhe arritjet e shquara në prezantimin dhe ngritjen në një nivel të ri të këngës popullore e në veçanti të jugut të Shqipërisë, si dhe për përfaqësimin dinjitos të saj brenda dhe jashtë vendit. Për kontributin e shquar në fushën e kulturës, në interpretimin e rrallë të këngës popullore, por edhe në mbrojtjen e promovimin e trashëgimisë kulturore shqiptare si pjesë e fundit të art të folklorit kombëtar. Presidenti i Republikës Ilir Meta. Kur thua Gjero Kastra, i ke thënë të tëra. Bilbili këngës popullore dhe polifonike, Gjero Kastrit dhe jo vetëm, Petrit Lulo, ka kaluar një jetë të tërë duke shkëlqyer në skenë. Pjesëmarrës në qindra koncerte, festivale, ansamble, brenda dhe jashtë vendit, ai me zërin e tij të veçantë e karakteristik është bërë pjesëtar i gjitha familjeve shqiptare për dekada. Lindur dhe rritur në Gjero Kastrën e gurt dhe aq karakteristike, qytetin e saj sa personaliteteve, Petriti hodhi aty hapat e parë në muzikë. Në Gjirokastrën e kalasë madhështore, Petrit Lulo filloi këngën për të ngritur më lartë madhështinë e kalasë argjiros. Me zërin e tij të veçantë dhe magjepsës, u dallua që në deputimin e parë, duke vlerësuar si një ndër këngëtarët më të mirë dhe më premtues. Këngët e tij, si Tjetër herë me djalë apo Syzeza, ishin ato që i dhan famë dhe bën shumë të njohur në një kohë rekord në të gjithë vendin. Ndërkohë që u bë dhe pjesëmarrës i rregullt i festivaleve të këngës në radio televizionin shqiptar, duke formuar portretin e tij si këngëtar profesionist me një popularitet në rritje, Petriti vazhdoi të këndonte dhe nxirrte albume me nivel të lartë artistik edhe pas viteve 90. Në këto albume gjen këngë popullore tipike të Shqipërisë jugut, me një gjetje tjetër më të avancuar, të përpunuara dhe të përshtatura për publikun e gjerë ardhashës. Petrit Lulo ka mbi 50 vite në skenë dhe kënga për të është ushqim shpirtëror i pandashëm. Në repertorin e tij ka me qindra këngë popullore, këngë polifonike dhe këngë të muzikës së lehtë. Vlerësimet e spektatorëve shqiptar i ka marrë kudo në botë, ashtu si dhe ato të spektatorëve tuaj që e kanë duar tërkitur me ngrohtësi kur ka kënduar këngët polifonike shqiptare ndër skenat e huaja.
Edhe pse prej vitesh jeton në Tiranë, Petriti lidhjen e tij shpirtërore me qytetin e lindjes Gjirokastrën e ka shumë të fortë. Me këngët e tij çon kudo madhështin e pavdekshme të Kalas dhe karakteristikat e veçanta dhe të papërsëritshme të qytetit historik. Sipas vetë Petritit, Gjirokastra i shtroi kaldrëmin e skenës, ndërsa Tirana asfaltin e suksesit. Për kontributin e shquhur në prezantimin e këngës popullore dhe të letë shqiptare dhe për vlerat e veçanta në interpretimin dinjitos të tyre, kam kënaqësinë të vlerësoj sot zotin Petrit Lulo me titullin e lartë mjeshtër i madh dhe t'i uroj përsëri suksese. Presidenti i Republikës i jep zotit Petrit Lulo titullin mjeshtër i madh. Në vlerësim të kontributeve të shquara në prezantimin e këngëve popullore shqiptare, veçanërisht atyre të krahinës së jugut, duke spikatur si pasardhës idenjë i isopolifonis toske. Me mirënjohje ndaj këngëtarit popullor, me zë të ëmbël e melodios, kumbues e me timbër të pastër, i cili me këngët dhe vlerat e tij të veçanta të interpretimit, ka ngritur më lart madhështinë e Kalas së Argjiros. Presidenti i Republikës Ilir Meta.